Rezultatet ja ka votuan shqiptarët për të larguar Sonte nga Big Brother. Visi, Nita, Dea, Jori dhe Qetësori janë në nominim dhe njëri prej tyre do të lërë shtëpinë ditën e sotshme. Nga sondazhi realizuar rezulton se më e votuar për të dalë është Dea. Dea ka marrë 46% të votave, më pas vjen Nita me 26%, Qetësori me 15%, Jori me 7% dhe Elvisi me 5%. Por, nuk e dim nëse Big Brother i merë mbrapsh këto përçindjet apo i merë ashtu si që publiku realisht voton.